Njështër në emision, duke kryuar një element tjetër të hijes dyshimit për gjitha të konspiracion të ngritur mbi mbledhjen e ujrat zeza të kanaleve politike dhe mediatike të Tiranës, shfaqen edhe këtu në një kanal ujrat zeza dhe vazhdojnë duke i thënë shqiptarve që sa fatkesi e madhe që asë përgjigje nuk dënjuan kthejnë. E pra kjo është skandaloze dhe është normale që për këtë të reagohet. Zotëria, më shikoni një sulm ndaj jush, ndaj qeverisë italiane, apo ndaj Shqipërisë, sepse Italia do ketë zgjedhje lokale, njëkohësisht me zgjedhje parlamentit evropian. Qiko, unë jam mësuar... Jemi dëm ansor... Unë jam mësuar me sulmet dhe them drejtën, nuk më bëjmë përshtypje si sulme, dhe nuk më prekin, sepse janë sulme, po në këtë rast, si në çdo rast, kur sulmohet Shqipëria, kur përbartet Shqipëria, kur Shqipëria ju paraqitet të huajve nga të huajt në një dritë të tillë, më revoltohem. Dhe nuk rri dot të reaguar. Nëse do kishe qenë për mua, personalisht, nëse do kisha bërë asnjë reagim. Siç nuk bërë asnjë reagim për faktin që aty ishte përfshirë familja ime dhe pastaj, madje, sqarova që nuk po hyte kjo pjesë. Po hyte kjo pjesë. Por kur sulmohet Shqipëria, është e pamundur që unë mos reagoj. Sepse nëse ka një gjë që për mua është e dorës parë, është krenaria për Shqipërinë. Është ngritja e kokës e Shqipërisë dhe mundësia për t'i parë në sytë gjithë si të barabartë, gjë që ne për arrim. Dhe çdo përpjekje për na ulur kokën, në mënyrë të padrejtë, në mënyrë skandaloze, pa tjetër që duhet marrë përgjigje. Ju keni komunikuar edhe me drejtorin e RAI-t, një lajm që e deklaruat edhe për shqiptarja.com. E di që nuk i keni qef të diskutoni për biseda që nuk janë publike, por mund të zbulojmë ndoshta ndonjë detaj si e priti telefonatën tuaj, ose çfarë ju ka thënë? Nuk, unë natyrisht që nuk kisha se me këtë komunikuar tjetër, dhe nga anë tjetër, unë nuk komunikova me drejtorin e RAI Treshit për t'ju ankuar për ndonjë gjë që është punë e gazetarëve, por për t'i bërë me dije që një skandal i madh deontologjik dhe etik ka ndodhur pasi përmes ekranit Shërbimit Publik Italian, ju shpërcjell të gjithë atyre që kanë ndjekur në Itali dhe në Shqipëri një gënjeshtër e pafalshme për atë burimet e informacionit. Gënjeshtër e pafalshme. Kanë pasur në dorë përgjigjet e dhëna dhe nuk kanë publikuar asnjë nga to dhe kanë thënë që nuk në janë përgjigjur. Kjo është kulmi. Dhe vetëm ajo gjë ka qenë kjo dhe absolutisht asgjë tjetër. Përse zoti Ëngjël Agashi, që është në punë si më i lartë i administratës në kryeministri, është vënë target i këtij sulmi, sipas jush dhe duhet një koment, ju përmendët pak Shiko, për familjen tuaj. Është shumë e qartë që sulmi nuk do kishte ndodhur nëse nuk do bëj fjalë për një barikadim politik në Itali midis të majtës dhe djathtës në pragë zgjedhjeve dhe goditja për paktin e bërë mes Italisë dhe Shqipërisë për emigrantët është një goditje për qeverinë italiane, jo për qeverinë shqiptare. Por ishte dukshme në fakt edhe ta komentet në rrjetet sociale. Tendenca për ta futur Shqipërinë aty si dëm kolateral dhe për të lënë të kuptohet që ja me kë kanë bërë marrëveshje me një qeveri ku ky ka qenë avokat i
trafikantëve, ndërkohë që unë nuk di që avokatët në një sistem të së drejtës mbrojnë shenjtorët. Sistemi i së drejtës në demokraci e ka figurën avokatit për të mbrojtur këdo, dhe një avokat penalist nuk është do të kur i dënushëm pse kryen një detyrë ndaj sistemi demokratik, se për ndryshe kthehemi në Shqipërinë e Enver Hoxhës, ku figura e avokatit u doq si shtrigat në mesjet dhe u zhduk nga kushtetuta dhe u mohua si e drejt e çdo të akuzuari për të pasur avokatin me vete. Tani çdo më thënë kjo, ka qenë avokat i... Dhe nga tjetër aty janë thënë gjëra shumë të rënda të tjera, detaje komplet të gënjeshtra, por nuk po i hyj këtyre. Fakti është që Shqipëria në këtë rast është goditur me duart e italianëve, por me mallin e dhënë nga shqiptarët këtu në Tiranë, nga po ata shqiptarë që sa herë jep mundësia që të hedhin balt me Shqipërinë në çdo hapësirë që krijohet kudo në botë, e bëjnë me paskrupulësinë dhe me një ndjenjë armiqësie ndaj vendit, e cila projektohet për shkak të armiqësisë ndaj meje, ndaj qeverisë. Kjo është ajo që e ndjek Shqipërinë si mallkim për hyrjen e vërtetës. Si ka mundësi nuk reaguat kur përmendet edhe një pjesar e familjes tuaj, vllai juaj? Sepse nuk është një çështje personale, unë nuk reagoj për çështje personale dhe nuk kam reaguar për çështjen e tim vllai as këtu në Shqipëri. Tim vlla është 55 vjeç. Ka të gjithë kapacitetin e ti dhe detyrimin që të përballet si gjithë tjerë. Kështu që ajo është çështje që i takon këtu tani drejtësisë, i takon spakut, i takon gjykatës speciale, të vendosin se kush është fajtori në këtë. Natyrisht që aty ka një pjesë tjetër që lidhet me mua, që kam bërë këtë, kam bërë atë, dhe pra atë pjesë vazhdon, më duket se është për të padia numër 22 e imja për këta shqiptarë që janë bartës të ati mallkimit që ka Shqipëria që nga 1912, kur gjithmonë kanë qenë shqiptarët, ata që kanë qenë armiqtë më të mëdhenj të çdo përpjekje për progres këtu në Shqipëri. Për shkak o pushteti, o inatesh, o mlefesh, o, po kur për shkak që realisht të respektushme edhe të justifikushme. Edhe një pyetje lidhe me Italinë, zotë Rama. Keni fituar të djathën dhe keni humbur të majtën kam, ndoshta? Apo jo? Kam, keni kontakte me të majtën italiane? Kam kontakte me të gjithë dhe për fatë mirë, këtë nuk më ka marrë karigja, nuk më ka marrë dhe gjërë tjera, për këtë jo, që unë flasë atë që mendoj, dhe mendoj atë që flasë, majtë e djathë, nuk ka rëndësi. Kështu që është shumë e qartë që për mua kjo nuk është një qasje ideologike, kjo është një qasje shtetërore, është një qasje diplomatike, është një qasje të cilës, për cilës Shqipëria është vetëm mirë, absolutisht. Dua ta mbyllim këtë kapitull që lidhet me situatën me Rajin dhe ndoshta me një pjesë të opozitës në Itali. Kthehemi pak te opozita shqiptare, më konkretisht te zoti Meta, deklarata të forta nga ana e tij edhe në drejtimin tuaj, por kjo nuk është një gjë e re, por në drejtim të SPAK shumë agresiv zoti Meta, ish miku juaj. Keni koment lidhje me këto deklarata dhe sulme që i ka bërë ndaj SPAK, një krijesë ju keni thënë ka kontribuar edhe Partia Socialiste që të ngrihej? Jo, ka kontribuar dhe Partia Socialiste. 140 vota?
Jo, gjithë parlamenti apo jo? Jo, ka kontribuar edhe Partia Socialiste. Të gjithë. Partia Socialiste është udhëheqësja dhe fushia vendimtare në mundësimin e kësaj historie të re në rrugën e shtetit shqiptar që nga 1912, ku drejtësia e çliruar nga kthetrat e asaj pjesë të pushtetit politik që është dhe në pushtetin ekzekutiv, vepron pa parë majtas dhe djathtas dhe godet pavarësisht sa mund të dhëmbi majtas dhe djathtas. Këtë e ka